2. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini edhe këtë pasditen në Përputhen, ku sigurisht do të kemi shumë diskutime me të gjithë protagonistët tan edhe me opinionistët e kësaj studioje. Përshëndetje Neda, përshëndetje Arjan. Përshëndetje Bora. Rikthehemi edhe sot, edhe këtë pasdite për të ndjekur edhe takimet të protagonistëve tan edhe më specifikisht sot do të ndalemi tek Remili. Remili edhe këtë javë ka ftuar Josefina në takim edhe pas gjithë atyre debateve që patën me njëri tjetrin. Si e shihni Neda dhe Arjan? Se më pas do të pyes edhe Josefinën për këtë. Po, është një marrëdhënie e komplikuar, e cila ka pasur që në fillimet e saj ato jo pikë pyetje siç mund të lindin marrëdhënie me përshtatjen e dy personave, se unë shikoj që këta dy përshtaten me njëri tjetrin shumë më mirë se shumë çifte të tjerë djalë vajzë që kemi parë këtu në përtakime. Thjesht që nisi pak si sigur nuk nisi mirë me ato gjërat e pasqaruara, jo të pasqaruara se sa të thëna në momentet gabuara dhe ndoshta kjo i krijoi një precedent e cila ka mbetur tani ndoshta tek të dy erë tek Remili kur erë pas ere e nxjerr dhe shfaq domethën atë paknajsi që ka pasur që në fillim, po ashtu edhe Josefina në momente kur duket qetë dhe mirë biseda dhe marrëdhënia, duket sikur e ka si kompleks atë gjë, domethën dhe e vazhdon ta vuaj, edhe besoj Josefina duhet ta çlirohesh nga ajo gjë, jo kompleks ti në përgjithësi me veten tënde apo në jetën tënde, në marrëdhënien me Remilin, në raportin me Remilin, për ashtu si erdhën bisedat, por shof një përshtatshmëri shumë pozitive midis të dyve, të paktën kur janë bashkë. E kam thënë fizikisht, por edhe në përsa i përket komunikimit. Unë fakt bëra mendoj tërësisht kundërtën, mendoj që në fillim marrëdhënia e Remilit edhe Josefinës ishte një marrëdhënie normale që kishte goxha shpresë sepse janë dy njerëz të artikuluar me bot kuptim, por fatkesisht këta të dy janë rasti tipik ku intriga edhe skemat që konkurentet edhe konkurentët i bëjnë njëri tjetrit ka rënë viktim. Mendoj që sot marrëdhënia është e bazuar te kompleksi dhe paragjykimi. Mendoj që fjalët që Gisela i ka thënë Josefinës kundër Remilit kanë zënë vend te Josefina dhe për këtë më vjen keq, dhe ndërkohë nga ana tjetër Remili fatkesisht ka një histori me dy vajza të tjera që është zhgënjur dhe e shoh dhe të pa shumë shpresë dhe pa shumë motiv për ta çuar deri në fund si gjë. Por duke e njohur, shpresoj dhe uroj të mos dorëzohet edhe ta çojë atë ku diun të paktën të vërtetën tuaj deri në fund. Nuk më duket ai që rasti dëshpëruar sa të ketë heq dorë një herë mirë edhe mos jo, e besoj më. Pavarësisht atyre që i ka ndodhur. Kanë patur debatet forta sërish këtë javë, zgjodhej që ta kishën në takim Josefinën, a? Unë kam zgjedh. Fani për zërin se kam qenë pak smur. Unë edhe si që kam thënë edhe më përpara, kur ka gjëra që duhet diskutohen, në mos për mirë ose për keq, paktën të kemi një takim, e të shohim gjërat. Kjo është arsye. Pra duhet ta rregullosh këtë marrëdhënie. Nuk po them që duhet ta rregulloj atë marrëdhënie, unë dua të flas, të di kam sa gjëra në kokë shumë të qarta. Edhe dua të komunikoj me Josefinën, të shikoj se ku jemi. Unë pak a shumë i di mendimet e mia se ku janë. Nuk është se kam një mendim tjetër. Josefina, si e pritet ftesën e ti për takim këtë javë? Mu me të thënë drejtën, ma ka marrë mendje se kam e mftu në takim, por bura mund vjen keq, po nuk mund të aprenoj takimin e Remilit. As për respekt, si thot kë, as për asisen tjetër. Shumë mirë. Nuk do ta bësh fare këtë takim? Absolutisht jo, Bora, sepse para se me kenë pjesëmarrëse e programit, unë jam nën, jam femën e para punës, po jam edhe nën, edhe nuk pranoj asnjë mënyrë që të vinë dikush edhe tallet me fëmijën tem, nuk ka asnjë shans. Remili? Sepse të puntata e fundit unë jam ndjej shumë keq. Në program nuk më ndjeu për me fol, as për me ul Remilin. Por në prapa skena kena fol edhe ja thash ata që menoja,
Sepse kë vjen në program dhe thot ban sikur në takim edhe këtu në studio, ban sikur i intereson për fëmijën tema, atëherë flas me konkurenta, flas me produksionin, edhe thonë që Remili e ka për që ai thot se ka problem këtë pjesën e fëmijës, pra tash. Ne kam thënë vetë. Kët lojë të shpifon, mos hajde me batutën, mos u tall faktën. Okej, me mua tallu sot dush, mua më thuj çat dush, po me fëmijën tem ja Remil nuk ta lejoj kur asnjëherë në botë, më vjen keq. Do të lutem të faktën që zërin mos e ngri. Mos e ngri, po ta frik, ndoshta nuk kem një gjën mirë, që ti një gjësh mirë fjalët e mia. Gjësh mirë, Josefina. Aha. Po nëse s'ke nevojë ti marr më thon mua më ngri zonin apo jo tash se. Jo, se keni gjëma interesante për me thënë thuje, për ndryshe faleminderit. Me tonet ulta, Josefina, jo me tonet larta se jemi atë rrugë. Faleminderit për edukatën, Remil, jam mbaj 28 vjeç që po pas nevoj për edukatën tënde, pra. Okej, nëse të kalojmë te situata. Po, faleminderit. Fe që Remili e ka bezdi këtë pjesën dhe këtej thotë që nuk e ka bezdi, prapa s'ken. Kjo ishte që jam unë me dy mendje. Kam qenë unë i pari këtu. Jo, mendje, o Remil, ti po bash një lojë kaq të fliqt. Për çfarë? Ti do bën një lojë kaq të fliqt, po jo me mua, Remil. O Remil, jo me mua, mer burr, ma. Ke femna plot pa fëmijë, po xha, mos hajde ta mua ta me fëmin tëm, o Remil, lutem shumë. Ti edhe flet, nuk më le mua të përgjigjem dhe vazhdo flet prapa akoma vet. A din pse s'la mua përgjigj, mer Remil, sepse po për çka kërkon nga unë, pra? Jo, ti çka kërkon nga unë që më ke ftuar në takim? Jo, unë nga te, se nuk e kërkova unë takimin, ti e kërkove takimin. Nuk e di se për çfarë arsyet. Kur ti flet për mua, ha? Unë do t'jap një kundër përgjigje, e pranon okay, apo nuk e pranon ti? Përgjigje ti kundërshtoje pastaj. Përgjigje pra, edhe takimi që ishte planifikuar të ndodhte këtu në studio, një formë sqarimi do të ishte. Kështu që nuk më intereson më çfarë u bëra, më vjen keq. Me Remilin dhe ndërkohë mund të flisim me njëri tjetrin për ta sqaruar gjithë situatën. Më vjen keq, nuk më intereson më çfarë u asi sen, unë kam kuptuar lojën e tij të shpifun edhe nuk është loja e shpifur e imja, se preket fëmia Bora, më fal tash, ti nuk mundesh të marrë dhe në emision para ton shpif me bash që lojën bën ju me Giselën. Atëherë, a ka mundësi me folun jam të folur me Bora? Lojën bën ju me Giselën, jo me mua. Pse e merr sikur preket fëmia, se unë nuk shoh që preket fëmia. Sepse ai bëni sikur intereson për fëmijën tënde, Remil, tash. Po jo fëmia direkt, se duke sigur e transportonte fëmia, ndërkohë që Remili nuk ka faj për atë gjë. Mund të ketë faj në sillje me ty, e kupton, por jo tek fëmijën, për shkak të fëmijës ndoshta, apo janë dy gjëra të ndryshme. Ndoshta është më drejt kështu. Mos është më mirë mos përdorësh epitete e fëlliqur e tillë e këtill, se nuk zgjidh asgjë, përkundrazi domethënë. Edhe nëse ti e merr parasysh në jetën e përditshme nëse je një djalë pa fëmijë, ai mund ta ketë këtë problem? Ai kupton. Po shumë mirë, unë pranoj se ka problem. Po, unë e pranoj se jo të gjithë mund ta pranojnë, ka kush e pranon, ka kush nuk e pranon, më kupton? Dakor. Po, mos bën sikur e pranon, sikur ai ka bën, po nuk ka bën sikur e pranon. Por a e kupton të paktën që ky mund ta ketë këtë problem edhe ndoshta duke folur, duke bizetuar, duke u njohur më tepër. Ky problem vjen duke u zvogëluar derisa shuhet dhe se ekziston më si problem. Se nëse ti direkt pastaj kalon agresivitet dhe në sulm, nuk zgjidh asgjë. Ai ka thënë një fjalë, po pata një dashuri aq të madhe, ndoshta mund ta pranoj. Po, dhe ti ke ardhur me spa. Po, kini dashnia aty në fillim. Atë vini dashnia të mu që fillove ti mu interesu kështo improvisamente. Po Josefin, ti ka ardhë në spatë dorë që në fillim, ti nuk di debatosh ta mam. Noshta se mos kam problem gjuhën, nuk di me fol kaq bukur sa flet. Nuk është nëna bukurisë. Ai e fakt të fjalin që e ka thonë të parë. Josefina, vetëm këtë dua ta pyes vetëm për këtë gjë. Gjithsesi ju po e bëni këtë takim. A do edhe një herë po të pyes për herë të fundit? Faleminderit, nuk kam qejf harxoj kohën time ti jap rëndësi një personi të tillë. Faleminderit. Çfarë komenti ke Neda për refuzimin e takimit në këtë pikë, pas këtyre debateve dhe këtyre arsyeve? Po, nuk bën sens pikërisht për këtë që the ti, që Josefina dukshëm ka nevojë të marrë përgjigje nga Remili dhe ka nevojë t'i thotë gjëra Remilit që ka në kokë dhe ka në mendje. Po, ta çapo ta nevojë me thënia thashën, nuk kam mendoj Josefina që ti e ke futur, e ke zhytur kokën në një botë konspiracioni që nuk ekziston. Nuk e di ai u ndodh juve që nuk që vini nga jashtë sepse e shohë ke Viktori këtë gjën. Mendoni se ky makamer hile,
Jo, nuk mendoj këtë, nuk mendoj këtë. Unë kam pasur sjellja ti. Dhe ty të mbron refuzimin në këtë rast, sepse praktikisht ti je duke diskutuar, duke debatuar, no. Diskutove dhe këtë dhe vetëm vetëm divani, vetëm vendi ka ndryshuar. Pra, po e bën nga vendi ose bën aty? Jo, është vërtet u zhata pak si shumë se nuk meritonte asnjë gjysë fjalë më shumë. Gjithsesi, Josefina edhe takimi që do e bëja për këto gjëra do të flisja. Ti mendon që Remili e kishte parasysh eventualitetin që ti mund të thoje jo? Normal që po. Dhe nuk mendon që është një shenjë për sjelljen e atij fakti që pavarësisht se mendon që me shumë mundësi mund të thojë ajo prapë të ftojë në takim? Shumë mirë, ai bani çka ka dashur me bë, unë dash përgjigjen time. Mos më intereson çka mendon ai, me të thënë drejtën. Gjithsesi shumë faleminderit edhe uroj të jo, nuk më intereson çka mendon Gizela Neda, edhe deshta me të përgjigj, po të lash me marru për respekt. Nuk ka fjalë të Gizels, nuk jam fëmijë unë për me u ndikuar nga fjalët e Gizels. Thjesht unë kam thënë edhe te puntata, kam thënë që nuk më ndikonin fjalët e Gizels, po më ndikoi sjellja e Remilit. Tash ju merrni si dëni, kjo është minimi im. Kjo është nuk është puna me marrë ne si duam. Unë kam ca informacione që i jepni ju dhe gjykoj mbi ato informacione. Po. Kur unë shoh që ju ti ke një komunikim më se normal me këtë djalë dhe pastaj futet në mes intriga që bën Gisela, më bën të mendoj që ti më shumë janë ndikuar jo, nga jo. Jo, nuk jam ndikuar. Sa nga sjellja e tij, sepse ti po quan Remilin që bën lojë të fliqur dhe të ka ofenduar, kur ndërkohë kemi qenë gjithë dëshmitar këtu që nuk ka thënë asgjë gjë për të ofenduar. Stoshtëm, nuk thashtëm ka ofendu, por thjesht mos të shtiret si kur interesën për fëmin tëmë, kaq. Jo, jo, o ti, Josefina? So, nuk e kam problem me folë për vajzën, e kam vajzën tashu, nuk mund të më shenja, nuk e më hojë, sa vajza e më gjoja më është trajtë si kam. O, Josefina, më gjopak. Por, jo mu talë, ne, da tash jina nana, nuk e di jam kupton. O, Josefina. Tash me basi kur, ha, Remil, urdhna. Nga që e ke ka që të rëndësish për me fol, jam të fol me Neden, urdhno. Më të gjotani. Të lutëm. Ke thënë gjithmonë që në qovë se ti do kesh një lidhje konkretisht me mua ose me një djalë tjetër, unë nuk dua baba për gosën ke thënë, po dua për vete. Normal. Tani, leta marim këshu a priori, vajza do jetoj me ty? Në ndonjë moment tjetër? Normal se po, edhe? Të tela këto si diskutime. Shlidhje ka, jo? Po ta bëj pyetje, do të jetoj me ty? Më fal Bora, se do me kuptu që far lidhjet ka kjo, kë muhabeti i ti. E bëra pyetjen. Edhe? Ka personat që nuk i intereson hiq. Po të bëj pyetjen, vajza, do jetoj me ty? Që se ti e ke kaq problem, Remil, më fal, për në? Edhe i herë? Ti ju s'merë një vesh, më. Vajza do jetoj me ty në një moment tjetës. Vajza me mu jeton. Bravo. Do jetosh edhe me partnerin. Nuk i dihet. A, nuk i dihet? Nuk i dihet. Si do jetosh me partnerin? Nështë të preferoj me... Dorimi veç e veç, se s'po të kuptoj. Edhe nështë të du me nej veç e veç, qa pune për ishtë to? Oke, po ajo së shkine pasaj. Duhet me bashkitu se s'bap? Nuk i di se sa ke konsuptu të lidhja, prandaj. Po merë sensin emocional të gjës, jo sensin faktik. Se, dakord, si do jetosh e si do bësh, por, është e drejta i thotë Josefina, nuk do një baba për vajzën, kërkon një person për vetën e saj, për shpirtin e saj, për jetën, po pavarësisht se është me atë, po dakord, ja. Se më Remile, më falë, edhe më falë, Arjan, femnacione që janë të ndame, e kanë fmi, nuk e meritojna, nuk e kanë të drejtë për me dashtë, prape me pas lidhje, prape, që janë këta paradjukime këta, kë mua betë ignorantë, më falë, unë nuk e meritoj një ditë për me dashtë, prape dhe me u dashtë nga ti kush. Je jashtë fare, që thashtë unë, që pëthuti? Po këmë ndimi jetë, që keni jo këta probleme. Qa po them unë, nuk po them mishti, po them dysh. Unë po të them, në këtë lidhjen tënde që do të kryosh pasa vitesh, që ke edhe gocën afer, do që tjetë bashkë edhe partneri jot me ty. Normal do jem bashkë, po nuk ashtë të thonë për me bashkitu, se s'banaj në shpit, vetë në shpit teme, nuk ashtë të thonë. Kur kush nuk ban me zërë në ardhë me jetu, me mua me vajtë teme. Unë për mendimin tim, nuk do jetoj largë asaj që do kem. Që është kjo? Është si këtë tush, lidhje me benefite pasaj. Janë pak në të tela këtë diskutime dhe nuk besoj se janë pikërisht këto që po flisnë tani, ato që ju larguan nga njëri tjetëri. Këto janë shumë të tela, pasaj edhe janë histori, a do të ndodhë të kështu, a do të ndodhë të asho. Në rrasë se ju do të kishet një pëqim të fort, dhe më vonë edhe një dashuri shumë të madhe, si gjitha këto do ishin detajet parënësishme për marrëdhënien tuaj. Bravo. Mos ta vazhdoj diskutimin me që përfshim vajzën e saj. Unë duhet të jap disa informacione dhe ne da të tja fjallën pas pak me qënë sa më kërkove një ndyrhyrje.
Televizioni kërkon shumë energji, të jesh në vëmendje në të gjithëve çdo ditë është një sipërmarrje e madhe, ndaj organizmi ynë ka nevojë të furnizohet cilësisht çdo ditë. Supradin, suplementi i pasur me vitamina dhe minerale, është burimi i energjisë dhe barriera e imunitetit për të cilën kemi aq shumë nevojë në këtë stin për të finalizuar çdo projekt. Dhe të rikthehemi diskutimeve në studio, Neda. Bëra un po gjëra çik me vëmendje dhe në fakt Remili nuk ishte herën e shkuar, se doja t'ia kërkoja edhe herën e shkuar. Por me qënë se është sot, edhe ti ke thënë një gjë shumë të rëndësishme edhe e ripërsërit edhe në këtë studio, Remil. Kjo për thënë që këtu çfarë do gjë që flisni dhe thoni, mbani një farë përgjësie. Unë e vlerësoj shumë faktin që ti e ftove Josefinën në takim. Sepse ke një alibi, ke një justifikim dhe një arsye shumë të fortë. Dhe unë marrëdhëniet nuk dua t'i lë kështu pezull, ose t'i mbyll, po nuk dua që të më rrinë. A mendon ti që në këtë studio ke dhe një marrëdhënie tjetër që e ke lënë pezull, që s'dihet si ka përfunduar, mirë, keq, ndretim pa ditur, ka gjëra akoma për t'u thënë, s'ka asgjë për t'u thënë? I ndihesh dikujt borxhli në këtë studio tjetër, Remil? Borxhli asnjërit, po. Mbase kam. Mbase ke? Me kë ke, Remit? Po sa vajza janë aty? Po ka vajza, e kishe diskutime me Josefinën, ke patur me Loridën, ke patur me Giselën. Qa të themë, dhënë? Ja, ta themë unë në vëndin tëndë. Unë do doja që, në që se më lejon, bora si pozicionin e mblesit, që ti të kesh mundësi të thua gjëra që ke për thënë, po jam shumë e sigur që edhe Lorida ka gjëra për të thënë. Edhe do doja shumë që unë që ftoja të dyve në një takim, sjarim, ku të di unë, qartë të... Si të doni ju shuajeni, po... Që na jep një gjive dhe një përgjigje dhe Remili da që deri në funda të alibina ti që unë si le gjërat pezull për me marrëdhënie me vajzat. Shumë mirë. Dakor ti. Është okej. Atëherë mund të shkoni të dytë tek Kontuku. Rëndësi ka të bëjnë takim, Remili. Jo, ky takim është mirë rëndësishëm se kaq në fakt, sepse do të shohim se çfarë kanë për të folur me njëri tjetrin, pas gjithë situatave që kanë kaluar, qoftë me njëri tjetrin, po edhe këtu në studio, pastaj me situata të ndryshme. Shkuara. Faleminderit, si jeti? Mirë. Kam pas shumë për të folë me ty, po i kam vënë, i kam hedhë mbrapa, qa kam pas për të folë, duke qënë se unë gjdo ditë habite me njerëzit, edhe nësë të kujtët, kur kam marrë në fillim këtu prej kësha shumë, kam qënë njeri shumë i dobut kur kam marrë në fillim në emisionin për Puthen, kam ndryshuar gëgja, ndoshta zhgënjimet që kam pasur në studio më kanë bërë të jem njëri më i ftohtë, të shoh gjërat me sy më kritik. Nuk e di çfarë të them se unë e kemi kërku falje njëri tjetrit, po sërse ka ndryshuar ndonjë gjë apo do ndryshojë ndonjë gjë mbas atyre gjërave që kanë ndodhur, nëse ke ti ndonjë gjë për të më thënë. Lorid. I hapur. Ka ndodhur aq shumë gjëra, Lorid, sa që asë nuk dim nga t'ja njësi. Nga dua është njësi aty. Nga fundi po deshe nga fillimi. Nuk di që të themë, në kuptonë, sepse... Një pytje kam, sa i sinqert ke qenë me mua? Në marrëdhënien që kishim, në startin që patëm, në fundin dhe mbrapa asaj që ndodhi, sa i sinqert ke qenë mua? Unë mbi të gjitha, Lorida, këtu të kam vlerësu ty, mbi të gjitha gocat. Mbi të gjitha. Dhe më thënë, vlerësimin e kam pas më të matë për ty. Sepse... Ti quan vlerësim të dalurit thjesht se më ka qef Lorida dhe po dal, apo më ke vlerësuar me vërtet si njëri dhe ke pas përqimra? Jo, Lorida, jo, të vlerësoj si njëri edhe në qovë se nuk do të dilja me ty në takim, vlerësimi është gjithë tjetër. Të kam pas vlerësu shumë për gjithë parimet e gjërat që ti ke pas. Nuk duke si kur më ke vlerësuar. Nuk të duke ty, po nga ana ime kështu ka qenë. Sepse atë ditë që më them, më shpifi njerëz që i shajnë, më thejnë në një mënyrë mlefi dhe duke si kur ti kështë e mbledur, a i shumë mlef në i meje. Ski shte lidhe farë. Që ishte gjë shumë e që diqme. O Lorida, unë të pak të në qofë se kam një gjë për të thënë, troqë të themë, nuk e kam problem, sa do kesh tjetë.
Çes ke ardh mbrapa të më flasësh, të më thuash, Olorida, pse reagove ashtu ose më fal ose nuk doja të ndodhte kështu. Madje më duk sikur u lirove. Unë nuk e di, a kaq kisha mbsjell unë që u lirove nga mua ose nuk erdhe me më fal. Kishin ndodhur shumë situata. Çfarë nga situata? Atë situatet tua me shumë... me Arbrin. Edhe kanë qenë situata që unë u largova. U largova shumë me ty. Pastaj rezulton që ndodhen e ca gjëra tjera, ishte kjo pjesa të qajturës që ti e more shumë shumë keq. Çfarë bezdisi ti me Arbrin? Marrën me Arbrin çfarë të bezdisi? Troç. Nuk bezdisi mu Arbrin, farë, më kupton? Unë nuk e kam të të ai. Çfarë bezdisi mua me Arbrin, që nuk kisha të ty, e kisha më shumë të ty, që ti fal edhe kur nuk duhet. E ke këtë. Ashtu. Të paktën e ke me të tjerë. Edhe s'fal kur duhet. Me mua jo. Edhe s'fal kur duhet. Tu s't fala un. Ja, shikon, me mua nuk e ke. Ndërkohë që me mua duhet ta kishe. Nuk është e vërtet kjo që the ti pra, që un nuk është se nuk fal, un nuk është se fal kur s'duhet, Remil. Kur fal ti? Tash un fal kur e shoh që duhet falur. Kur dikush kam ngul, kur gjithë bëjmë gabime, nuk ka asnjë njeri perfekt. Do thon, njeriu mund të bëjë një zgjedhje dhe pastaj thot pse e bëra ose gabon edhe mëson. Tash nëse ne nuk falim njëri tjetrin, ne nuk kemi njerëz. Olorida njëherë Robi i vendon gjërat përpara si ti bëj. Më lëndoja apo më preku mua, më bëri diçka, domethënë që unë mos ta falja. Të kupton, nuk është se pata një marrëdhënie aq të ngushtë me Arbrin që unë një ditë mos ta falja. Ti e bëre po, ti më lëndove. Olorida, ti nuk e di nëse si ke bë për kunja sa gjona. Çfarë gjë? Që... Mi thuaj se prandaj më. Ka qenë që ajo pjesa e varse se këte ande e kupton. Varsën për kunjë? E, që e mbajte. Edhe që nga aty rrodhën zgjidha pasaj. Unë e mbajta varsën. Për kunjë? Për ça? Jo, absolutisht fare. Nuk kisha pse ta hiqja varsën, kur ai njëri më vlersoi. Domethënë mbaje gjatë gjithë kohës, gjatë në veten time, gjatë gjithë kohës, diçka që dikush më ka vlerësuar. Ndryshe nga ty, për shembull. Nuk është vlerësim. Po çfarë? Një gjë, se unë mund të blej një gjë më të shtrenjtë akoma. Po nuk blijem unë, Remil. Po e pra. Po nuk blijem unë njëri. Po e pra. Tash nuk blem unë një varsë, se këtu më mërzisni të gjithë ju mua. Vlerësim quaj sjelljen ti. Jo gjëra fizike. Po sjell gjesti, pra gjesti që bën i Arbri ishte shumë i bukur dhe mua më ngeli pik dhe duhet si ti them faleminderit ti njëri, duke mos e hequr varsën. Bli edhe ti një varsë dhe ja. Ja, këtu edhe lash. Ja, këtu tash nuk di çfarë të them unë ty. Pse? Çfarë të them? Nëse se mos e kap këtë. Ke art erdhe të flasësh të më hedhësh kunja, të tallesh. Jo, Lorida, jo. Po çfarë? Do flas shumë qetë tani. Tash jo fol si i rritur, fol tamam. Tani, pas kësaj, erdhen momentet e tjera shumë të këqija që ne u prishëm komplet aty. Dhe ti e quajte si justifikim nga që të kisha bërë ty me qaj. Justifikim të duk të ajë? Po pra, ti e justifikove lagjen time me të qarën të ndër. A, jo. Nuk të justifikova lagjen time me të qarën time. Thjesht kur të pyeta të thash a qaf të duk se qava falco, po the ishin plot falco. Më dhimbti plaga se më ka përceu nervi. Kështu ishte. Nuk është se unë justifikova sharjen atë që më the ti mua, po më shpifin njerëz që çajin me plagën. Ishte veprim i ulët. Veprim i ulët ishte ajo që më bëre ti. Po unë nuk bëra gjëra fizike. Ishte më e rënda ajo që bëre ti, më beso. E di që gjërat fizike janë më të lehta. Ajo që më bërë ti ishte më e rëndë. Por, o Lorit, unë ditë cilëm shumë keqë, por nuk e bëj me ty. E di, të kam parë dhe kërëj me nërëva. E di këte? E di. Edhe kam pritë dhe në një reagim të keqë. Që se të ishte një tjetër aty, do e kisha kapë me këshu me këmë poshtë. Po ti nuk the është keqë, se ti do dalë është mirë në publik. Nuk e kam të publiku, e kam të kjo pjesa që thash që kam vlerësu gjithmonë. Edhe nuk e bëj me ty atë pjesë. Po nuk më ke vlerësuar pra se më bëret qaj, o Remil, më bëret të qaj. O Lorit, më bëret qaj. Unë nuk më bëj qaj, sa herë kanë qaj njerëzit gjatë gjithë jetës edhe që ishin prapë, shërën si ka. Njerëzit qajnë që ishin. Më lëndove. O Remil, në trego pak si e vlerësove më burë, se nuk ka vetëm vlerësim s'kam pa nga ana jote. Do flasë kjo. Po tregoje pak vlerësimin, tregoje, me që e thua kam vlerësuar, tregoje pak, si e ke vlerësu. Apo se ke vlerësu edhe...
Nuk do më të kthej përgjigjar. Nuk ka çfarë, nuk ka çfarë thot, nuk ka çfarë thot. Deri në këtë pikë ta diskutojmë pak me të gjithë studion sepse sapo ju dëgjoni, ishin edhe një rikthim i të gjithë historive që kanë ndodhur me ju edhe sqarimi po themi i gjithë këtyre situatave. Jo, do ta kishe ulë, do të fozoj. Janë edhe të Nedës deri në këtë pikë nga sa dëgjuam nga të dy. Po unë sa do flisja mirë për Emilin, biles po mendoja çfarë fjalë është gjej për të folur mirë. Më zgjeu shumë. Si? Të njëjtën gjë kisha dhe unë. Jo, s'ka problem. Thoni ato që është vetë e bën e prishor Emil tër atë gjë dhe e dikush problemi se nisin se sjaroni gjërat e kaluara. O vini i ka pak gjërat e kaluara. Se janë gjëra nga nervozizmi, janë një fjalë më shumë edhe një veprim më shumë dhe çfarë janë ato orë mil që i thua, po e di se çka kisha bërë, po e dim se çka kisha bërë, ke bërë palesër, kap një femër, mund kapësh një djalë, je i fortë, je i fuqishëm, je i palestruar, çka do thuash e di se çka do i kisha bërë. Pra atë vajtë tregoje tani aty në bisedë që se çka do i kishe bërë. Jo, jo. Se më prishet tërë atë që do flisja për ty Remil, tani se ke vlera dhe unë jam shumë i sigurt që ti nuk e bën kurrë atë që thua. Po kompleksi jot i një djali që duket i formuar, po që ka akoma pa formësi në formimin e ti, po fillon dhe shprehet në këtë mënyrë. Po pse, ka njëri që e vë në dyshim se qar mund t'i bësh ti Loridës që e kap dhe mund t'a ngrësh fizikisht nga forca. Ka njëri që mund t'a vë në dyshim pse e thua. Kush do t'ishtë, nga anë e forcës. Po qar kuptimi ka ore mi. Ore kush do e din, po vajti 2 muaj që ka loj tani. Daj qiro nga kjo gjë. Shko, ti e i vetëmi njëri këtu që do të njofësh mua kur bëhem kesh. E para. E dyta, nuk e di nëse të kujtohet kur ka marrë në fillim në këtë program, ke qenë tja ishim ke thënë, mos, për asë gjë mos kime rakë se më ke mua. Nuk e di, me qa fëtyre ke ardhë mra për në emision në gjithë ditve, edhe, në më thënë, nuk... Konkretizohu, do më kesh mu për qa, për shdo gjo? Për shdo loj gjo, jem ke mu kra. Po normal që do të ndihmoj. Kur ta thon di, kur ta thot dikush këtë? Ja ke thon dikujt tjetër përveç meje. Unë vetëm me ty. Unë vetëm me ty kam pas atë. Kujt s'ja ke thën? Kujt ja ke thën? Që kishim 10 vite pa u parë. Vetëm me ty, e. Normalisht do ta thoja vetëm ty, të tjerët nuk i njeh asnjë farë. Mrapa nuk të vjen çik zor ose nuk të ndihm se që marrëdhënia jonë përfundon në atë mënyrë. Jo, marrëdhënia vjen për shkak të situatave varet si sillen njerëzit, tregojnë kush janë vërtet. Dhe ti tregove vetën që ti di ti jesh edhe agresive. Si që edhe ti di ti jesh agresiv? Unë jam e pranoj. Po mirë, çfarë problemi ka? Po pastaj unë vetë kontrollohem. Se jam agresive unë edhe e hodha poshtë ti. Edhe di çfarë mendoj. Ju të gjithë nga që e dini unë që unë vetë kontrollohem, ti je mundu të më çosh në limitet e mia kur më lagë me atë ujë që të shikosh në një reagim timin super ekstrem. Mirë, pra bëllai the tani sikur është karakteri jot i fortë që ti vetë kontrollohesh. Nuk e bën këtë gjë. Ishte momenti. Më fal, a mund të bësh një nder po ta kërkoj për kaq muaj sa kemi këtu? A mund ta mbyllësh atë bisedën e ujit? Prit ta diskutojmë. Mendojnë që vetëm kjo situatë ka qenë që i ka larguar Emilin edhe Loritën. Jo, kjo i vuri kapakun. Do të kishte ndodhur kjo skena me ujin, ata do ishin në rregull me njëri tjetrin? Ata mund të mos ishin në rregull, por nuk do ishin shkëputur në mënyrë të tillë, drastike siç ndodhi midis atyre të dyve. Por jam bën edhe një pyetje për jo, ata ishin me ato vështirësitë e tyre të komunikimit, të marrëdhënies, me mosbindjen e Remilit me pëlqimin e Loridës, me ato Loridës i vinte keq për reagimet e Remilit, domethënë kishte problematika midis tyre, por nuk ajo pasaj gjë i vuri kapakun dhe i ndau deri sa ka 2 muaj janë sot që po flasin dhe prapo vjen tek ajo gjë. Ndaj nëse është ajo gjë që duhet ta diskutoni akoma, mos flisni më. Jo, jo. Ndërpriteni dhe mbaroni. Ose përndryshe mbyllë Remil, tregou i fort dhe me karakter dhe mbyllë atë. Se dhe sikur dhe një gabim ta bëj njeriu në jetë, nga pa çfarë do lloj arsye. Tani të rjetën do t'ja kujtosh. Janë ka kaluar. Të rjetën do t'ja kujtosh atë gjë. Jo, jo, ka kaluar. Unë madje në një takim ja kam thënë që ajo ka kaluar, ka mbaruar. Po ja, po na tregon sot që pas ka kaluar pra. Thjesht po e kapni muhabetin nga fillimi deri në fund se si kanë qenë rrjedha jon. Edhe deri ku do vazhdoj sot. Të lutem, a mund ta nisni me mea culpa, edhe ti, edhe Lorida, keni nevojë të bëni mea culpa njëri tjetrit.
Nisemi nga këmba mbarë, ti Lorë të thuash ku ke gabuar në krahasim me Remilin, dhe Remilin të thot ku ka gabuar në krahasim me ty. A mund ta nisni kështu? Sepse dukeshe që ju e kishit qëllimin për ta nisur këtë, dhe pastaj u çakorduat edhe pastaj Remili kthehte ujë, kthehte arbri, kthehte varsja. Po, thonë gjëra që kanë ndryshë. Çfarë do të thuaj dy gjëra? Ora janë të të bëj një pyetje. Mfal, mendon që kjo marrëdhënie nuk shkon për fajin tim apo të goca? Nuk e shef që ka një problem ky djalë tek vetja vet si person? Ose mbasin ju gjitha një lloj? A e di sigurisht që është problemi? Lorita ke të drejtë. Por ke të drejtë në këtë. Por ta shpjegoj, nuk e di tani për argumentet që do them unë, e ke edhe ti këtë. E kam dhe unë ditë një argument për ta thënë. Ti ke drejtë se je një vajzë që pëlqyer Remilin, dhe te Remili nuk e par atë tërheqje dhe pëlqim që të barabartë me siç e ke pasur ti. Dhe kjo të krijon njeriu, në kohë i krijon dyshime dhe frikra se mos ky person nuk e pëlqen. Edhe kur ka momente që e pëlqen dhe kur ka momente afrimiteti, prap ka dyshime, sa dyshimi fillon, pasaj dhe e gryen brenda, domethënë dhe i mbetet duke menduar që ky djalë nuk më do mua dhe kur dashurohen, aq dhe kur lidhen, prap mbetet dyshimi nuk më do mua sa që dua unë. Dhe kjo është një shkak pasaj për të krijuar, për të gjetur problemet vogla, për të krijuar debate, për të rikujtuar momente, kush ka pasë të drejtë dhe kush e kish gabim, se kur i the ti, se kur tha shumë, ti më përgjigjet kështu dhe ti bëre ashtu. Këto janë të gjitha arsyet e një pasigurie. Ti ke pasur këtë pasiguri, që ndoshta të ka bërë dhe të reagosh në mënyrë që normalisht nuk do kishe reaguar. Dhe këtë pasiguri ta ka dhënë Emili, s'po themi se është e tëra e jotja, do më thënë e shkaktuar kështu për i gjë. Ja, ta dëgjojmë edhe Loritën, vetëm do t'ju jap disa informacione më parë. Zgjidhja për problemet me kockat, artritin, reumatizmin apo mungesën e lëngut sinovial është vetëm një porosi larg. Oben suplement 100% natural ka bërë mira persona anë mbanë globit që t'i harrojë një herë përgjithmonë problemet që lidhen me kockat, nyjet apo kyçet. Rikthimi në lëvizshmëri normale fal Oben është kryefjalë botërore e mjekësisë bimore me efikasitet të lartë dhe me rikuperim të shpejtë në kohë. Rezultati është i vërtetueshëm sepse suplementi Oben ja ka dalë më së miri të shmang probleme serioze që lidhen me artritin, osteoartritin, osteoporozën, reumatizmin dhe mungesën e lëngut në kocka. Oben ka formulën më të mirë për rigjenerimin e kockave dhe lehtësimin e lëvizjeve tuaja. Përmban 60 tableta, të cilat përdoren pa recetë mjekësore dhe nuk kanë efekte anësore. Porosi tani në numrat që shfaqen në ekran në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni dhe përfitoni falas kremin kafuri, i cili është me bazë kamfuri dhe bën lehtësim të menjëhershëm të dhimbjeve. Gjithashtu e gjeni në faqen e Instagramit oben.al. Lëviz pa dhimbje vetëm me Oben. Florida. Atëherë Arjan, unë në një njëri kur jep nga vetja për dikë, normalisht duket që ka shumë interes dhe unë isha nga ato që jepja te Kremili dhe te kush do të tjetër djalë që mund ta takoja ose siç ishte edhe Arbri. Ky djalë që në këtë fjalë është Remili nuk ka interes dhe nuk jep. Edhe duket sikur vetëm un po jap, ndërkohë ai nuk ka interes dhe e bezdis ndoshta interesin që po i japun, po në këtë rast është emisioni dhe thotë s'ka gjë, le të japi interes Lorila, le të japi interes Josefina, le të japi interes Gisela, po në fakt ky nuk ka interes për asnjë nga vajzat. Po normal pra, jam shumë e sigurt. Ai ke menduar Lorita, dakord jam për këtë dhe nuk të kundërshtoj, por a ke menduar që kjo vjen edhe për shkak të natyrës së Remilit dhe të tipit që ka ai? Sepse Remili, ajo që do thosha un fjalët e mira në fillim, po i them tani në mënyrë më koncize që Remili është një djalë i formuar, ka personalitet, ka karakter dhe është edhe ka qytetëri dhe edukat. Flet, domethënë, ka treguar edukat deri tani në marrëdhënie dhe me vajza dhe kur e ka pasur gabim dhe kur vepron në mënyrë pa logjikshme, atë edukatën dhe qytetarinë e ruan. Kjo është një e mirë e karakterit të Remilit që në rastin e marrëdhënieve emocionale kthehet një defekt, sepse marrëdhëniet emocionale në kohën e ndërtimit të tyre duan që djali të jetë më ekspresiv, më ekstrovers, më i shprehur, më emocional, më i dhën, ndonjëherë edhe më nevrik, sepse edhe nevriku tregon që ti ke një ndjenjë që nga simpatia e madhe mund të kthehet në një nervozizëm. Atë vetëm nerv që e ka pasë e ka bërë vetëm ejt. Tani nuk po numërojmë dhe ku e kishte, e kupton, nuk po i bëjmë studim shkencor Emilit, por mbase është dhe ky defekt i tij në marrëdhënie që vjen prej këtyre cilësive, po themi që ai ka në natyrën e tij, në tipin e tij. Ftohtësinë po thua ti?
Si? Ftohtësin që kjo nuk është i afrushëm të e thash. Po, këto që ti akuzon, këto që të ti. Tashi, unë një gjë dyshoj të Remili. Unë mendoj që Remili ka një pëlqim këtu brënda, po nuk e thotë. Edhe ti, i vetëm i moment që ti e agravuar dhe i e shprehu me vërte, ke shprehu që ke ndjenja, ka qënë me jetën. Tani Ariani tha sa gjera shumë vërteta. Tha, jam njeri shumë i ftohtë, shumë këshu, shumë ashtu. Por, kur njerëzit ndjenjë, shprejnë ndjenjat. I bje që ti ke ndjenja për jetën. Po prit. Edhe gjithmonë kur e pys ndjenjë. Për jetën, po let të shprehet. Po, më fal. Ndjenja shumë gjë e madhe. Mbase kanë qenë sa gjëra, ka qenë sa gjëra pezu. Edhe duket se keni ulë me njeriu në gabuar, u ka dash ta ulni me Edin. Është e vërtet kjo që thot Lorida? Pjesërisht po. Çfarë do të thuash me pjesërisht po? Po. Të doja të ishe shumë i sinqert për Emil se e di sa mirë bësh kur je i sinqert. Jo, i sinqert jam. Unë pëlqen tash për shkakun që ti the diçka të sinqert. Unë e kisha besu këtë që ti e ke shefetit. Në fakt, kur pa ndërprer, në fakt kur Neda tha që do bëndin takim mes Loritës dhe Remilit, Remili po shikonte gjatë gjithkohës në sy, pastaj ne da thajmën e Loritës edhe Remili u. Mos mendon. Jo, jo, nuk mendon. Mos mendon Eda që kam thon Loritës jo, të thotë që aman të keqë më. Ishte vërtet kjo që tha Eda. Ndërkohë që Neda po thonte kë do dalësh të takim, ndërkohë po shikoja me Edën, e thash mos do bëj një takim me Edën. Po pse se the ti vet? Jo, në gjithë ti nuk do ishë zjatur aq shumë, se ti u zjatë dhe më thash emrin. Po realisht do më kishe bërë dhe mua një habi shumë të madhe, po ta kishe thonë ti emrin. Jo, po ai do ta kishte marrë hapin e parë që si ti mendoje që do ta bëj takimin me mua. S'kishe pse të shtyeshe vetëm nga që ne da ta dashë. Nuk e lë egoja Oda, nuk e lë egoja, po unë nga që e njoh rrënjë edhe mballë këtë njerëz. Ne kemi situata pak të ndërlikuar, aty marrim gjërat me rast, do kemi edhe një moment tjetër që të fokusohemi tek Remili edhe tek Eda, po tani të përqendrohemi pak tek Remili edhe tek Florida. Po ju dëgjoja në gjithë të takim tuajin që erdi si sugjerim nga Mblesi për ju të dy, për të rregulluar marrëdhënien tuaj. Edhe sa duket ato ndërhyrjet e erëpashershme që keni patur në studio, sa herë bëj fjalë për njërin apo për tjetrin, u duk që ishin shenja që kishit nevojë të flisnit me njëri tjetrin. Edhe në fakt po flisnit shumë gjatë me njëri tjetrin për sqaruar situata që ka ndodhur. Megjithatë, çfarë ka mes ju të dyve? A ka diçka, a ka ndjesi, a ka një respekt të themi, apo ka pëlqim, apo ka diçka tjetër, çfarë po ndodh me ju të dy? Të flasum? Fal. Okej, besoj se unë kam 5 muaj këtu. Do me thënë, është momenti që do t'jap drejtim çdo gjëje. Edhe i kam njohë të gjithë vajzat. Si që thashtë të Arjanit atë që do t'i njohë të gjitha vajzat, pasaj do jap për shtypit e mija. Me Loridën, nuk besoj se mund kem në një marrëdhënie më shumë se sa shok ose që do ta respektoj. Besoj deri aty mund të arrij me Loridën. Po për çfarë tha Remili, e them edhe unë. Vërtet jeni kaq të ftohtë për njëri tjetrin, thjesht një shoqëri, mendoni sa mund të keni bashkë? Nuk mendoj se mund të kem më shumë se sa shoqëri me Loridën. Nuk e tërheqje fizike as pak për Loridën? Se kjo është arsyeja më kryesore që njeriu mund të shprehet në të mënyrë si ti. Si jam si arbri. Jo, nuk ka lidhje, nuk çfarë janë këto tash. Si përgjigje për veten tonë, mos fut njëri të tretë. Po të bëj një pyetje. Jo Arjan, jo. U mendoj që Lori është ajo që jo, ajo që thash unë apo që dëshiron të jetë shoqja me ty. Nuk ke. Sepse në asnjë shans në planet Lori nuk do kishte nxjerr, nuk do kishte futur Edën në valle, vetëm në rast se e kishte realisht mbyllur dhe ndar marrëdhënien me ty, për karakterin që ka. Gjithsesi du t'i themi një gjë Loridës, se ma ke përmend, edhe më kujtohet, edhe më ka vrarë shumë ajo pjesa. Më ke thënë që mos më përdor mu për Edën. Dhe në momentin e fundit që kemi qenë atje, tha që unë i kam vendos gurë zemrës time me Edën. Jo, pyetja ka qenë, a ke pëlqim për Edën? Dhe ti the, unë pëlqimit për Edën i kam vënë gurë. E kam bytë për Edën. Po, që ku lëndove prit të putin? Jo, prit pak të athe mund tani. Lorida ka gjithë tiparet edhe parimet e femrës time ideale. Se besoj e njëri këtë gjë. Ose pse nuk e besoj. I ke pas. Nuk e besoj. Si shtë njohën fillim. Nuk i kam,
Jo, ja t'ja plotsoj unë Bora, t'i bëj pyetje Remilit. Remil, kjo femra jote ideale, që i ka të gjitha ato gjëra që ti do ta quaje ideale. Por që për shkak të fatit të rastësisë apo për fat keq të situatës, ti nuk ke të rëndësishme fizike. Nuk mendon se ky vlerësim është një komponent i rëndësishëm në zhvillimin e një njohjeje dhe të rëndësishme fizike vjen sepse ndonjëherë ka të tërheqje fizike që në moment për 4 sekonda ke një eksitim të jashtëzakonshëm dhe e mban për vete sa të kthehet në një dëshpërim, por pastaj edhe kur e arrin zgjat realiteti dhe jeta na ka treguar që zgjat shumë pak kohë, është si një flakashte. Jam dakord. Jam dakord, por a mendon që një tërheqje e ardhur dalgadal vjen dhe fizike dhe atëherë është shumë më e fortë, shumë Ja ta jap përgjigjen Arjen. Solide se çdo gjë tjetër. Ja ta jap përgjigjen. Në momentin kur i kam thënë që ke të gjithë parimet siç i dua unë, pjesa fizike ishte dytësore, e bëja unë shumë kollaj. Po. Por këto ja thash në momentet përpara se të ndodhnin gjërat e tjera. Unë nuk e njeh aloriden me këto gjërat e tjera më mbas. Më kupton? Flasim po, sot, sot, Arjan. Sot. Ky në fillim ka thënë, Lorida ka një problem se është e urtë, e qetë, nuk bën, nuk kthehet. Pastaj doli Lorida është agresive, Lorida u kthehet, Lorida... O, Lorid, njëriu ka nevoj për balanca, asë shumë, asë pak. Tani po na tregon ti balancat kur je vetë kështu do të thënë. Unë jam ashtu. Unë jam dy ekstremitete. Ashtu je, varet çfarë don ti të tregosh se je çik i aftë të ndersh atë që don ti, jo atë që duhet të ndersh. Unë normal se unë kontrolloj veten maksimum. Unë kështu jam. Pra, e kontrollon, por nuk është gjë e mirë ta kontrollosh sepse gjatë gjithë kohës, gjatë kësaj kohe i bën që ti ke mbajtur të fshet një pëlqim që unë ka dashur ta thuar që në fillim këtu. Po nuk mund ta thuash pëlqim, pëlqimi është shumë i madh. Ke mërzit gjithë gocat? Pse ka mërzit gjithë gocat? Anë fakt diku tjetër. O, Lorida, mos e merë këtu, pse e merë këtu? Edhe një herë, realisht e keni vendosur të dy që doni të qëndroni vetëm shok me njëri tjetrin, apo mendoni se do ishte më mirë që të paktën të kishit një takim jashtë me njëri tjetrin pa folur fare për çfarë ka ndodhur më parë me ju të dy? Po do flisnim si shok prapë. Do flasim grushti, jam shumë e sigurt se do rikthehemi të muhabetet e parë, përpara jo, nuk bëhet, jo. Unë besoj se edhe nëse do flisni mirë, do flisim si shok, jo për të pasni marrëdhënie më të gjatë. E keni kuptuar qartë këtë? Po, po. Mund të mbetemi vetëm shok? Nuk e kam ditë që do ulem do flas me ty, se isha betuar që nuk dua të flas me Remilin. Po ja është Është më mirë kur flasim. E ula undën. Është më mirë kur flasim. Gjejmë atë urën e komunikimit. Shikojmë edhe se ku jemi. Edhe ne jemi vetëm shok. Edhe të uroj gjithë mirë atë. Edhe të uroj të gjesh një njerëz që nuk ndryshon. Ai shpejt sa ai. Sa kush? Faleminderit Remil. Sa kush Remil? Sa Arbi, Arbi. Sa shef ketëm përmendesh më në çdo takim, vetëm emrin tim ke. E jani uluni në vendet tuaja. Remili edhe Lorida tashmë si shok. Ndonjëherë është mirë që edhe komunikimi vlen në këto raste. Është një arritje, është një arritje. Edhe për ta mbyllur qoftë edhe për ta mbyllur përfundimisht marrëdhënien edhe të dinë në konkluzione që ne nuk mund të jemi asgjë tjetër përveç se miq me njëri tjetrin. Dua t'i them vetëm një gjë të shkurtër Lorit, meqense Remili i dha një këshill që i tha uroj të gjesh dikë që nuk ndryshon kaq speciar, kaq shpesh apo kaq speciar, bri. Të dyja. Unë dua të jap këshillin e kundërt. Uroj që të gjesh njëri që të ndryshoj vetveten gjithmonë, sepse dhe uji ndenj një qelbet, Lor. Dhe është rrezik shumë i madh. Të infekton. A është tjetër, a mos jetë monoton, është tjetër të ndryshoj pëlqimin. Të thotë sot kam pëlqimin e kisha për pjesën e pëlqimeve, unë kisha për pjesën e pëlqimeve. Edhe unë. Sa mirë merren vesh tani që u bën shok. Ë? Po të pastë një gjë ndryshoi si shok. Dhe mia afullore mund ta kishin ngrënë me njëri tjetër në një tak. Mirë, e rëndësishme është që gjithsesi edhe Remili edhe Lorida e than fjalën e tyre, edhe të paktën mos të kemi kish kuptim me sa herë që ndërhynin në përtakimet e njëri tjetrit. Jemi të qartë tani të gjithë se çfarë po ndodh me ju të dy. Arbër kishte diçka për të thënë në fund? Jo, as. Asgjë. Për të shtuar. Po si shok këtë ti. Ç'ke di se çfarë them unë? Po Arbër për ti gjithë takimin nuk të mbante vendi. Tani që mbaroi dhe Bora t'i jep fjalën, ti thua s'ka më gjë për të thënë. Çka kisha për të thënë, i thash parë, nuk kam më gjë tjetër për të thënë. Nuk është
s'kam... s'them. Ishte diçka e rëndësishme që sapo ndodhi këtu, se edhe Lorida, vajza që ti del shpesh në për takime apo që ti ke thënë që është fokusi yt më i madh, sapo mbylli përfundimisht një marrëdhënie që duke marrëdhënie ka pasere sikur nuk ishte e mbyllur me të gjitha ato batutat apo ngacmimet që i hidhin njëri tjetrit në studio. Që i thërë Emili. Lorida nuk ka hedhë, nuk ka hedhë ngacmime kundrejt Emilit. Jo, jo. Kjo marrëdhënie unë prandaj nuk kam çfarë të komentoj se kjo marrëdhënie ka qenë e mbyllur me kohë. Okay, nuk të gjej dia. Të them diçka bora në përfundim të kësaj që duke e përgjithësuar rastin e Remilit me Loritën, se ndodh shpesh dhe është rasti konkret nga këta të dy tani që më lindi të them që ndodh shumë shpesh kur njerëzit acarohen, debatojnë dhe e kanë për ty Remil më tepër, mërziten, ndërpresin komunikimin, nuk flasin, urrejnë për shkaqe të ndryshme që mund të jenë dhe shkaqe të vërteta. Harrojnë që këto ndonjëherë vijnë nga personi i cili bën për arsyen se i pëlqen shumë, i admiron dhe ndoshta dhe i do në fshehtësinë e zemrës së tij. Ndaj ndonjëherë të tregojeni pak më të qartë, domethënë me veten tuaj, edhe pak më inteligjent në vështrimin tuaj ndaj personit tjetër, që nuk është gjithmonë veprimet nuk janë mund të fshehin bazë dhe një pëlqim shumë të madh. Këtë duhet të keni parasysh se sa të kundërvijeni çdo gjesti dhe çdo veprimi. Se ndodh shpesh me njerëzit në jetë. Në përfundim çfarë kemi për të thënë? Për mendoj që na ka ndodhur një përputhje, por një përputhje miqësore dhe është shumë herë më mirë se sa ajo marrëdhënia hostile dhe pa komunikim më sinqert. Dhe egër që kishit me njëri tjetrin. Por megjithatë komunikimi dhe miqësia dihet që është një rrezë për edhe gjëra të tjera në të ardhmen, se tani që hyri dhe rihyri dhe Eda në skenë në lojë, unë i kam parë këto dy gosa që kanë bërë me njëra tjetrën për Emilin, kështu që do shohim gjëra të bukura bor. Do shohim, të presim.